dashurinë liçenin Garda. Lena niset drejt liçenit Garda në gjurmën e prindërve biologjik. Por në vend të asaj që kërkonte, njihet me arkitektin e jahteve Lucas Leone. Me sharmin tipik italian, ai e bind të qëndrojë sa më gjatë, kohë në të cilën Lena zbulon një sekret të padëshirueshëm. Nuk është e lehtë të shkëputesh nga e shkuara, aq më shumë kur ish i dashuri shfaqet në horizont. Të njëjtën, ora 20:45, Dashurinë e liçenin Garda, pjesa e parë dhe e dytë, premier në rrjetin digital detoksor të Radio Televizionit Shqiptar.